Dhe çfarë po ndodh ose çfarë nuk kuptohet, si lexohet kjo deklarata e presidentit rus Vladimir Putin për mobilizim të pjesëshëm? Çfarë pritet të ndodh nga rezultati apo mënyra e votimit në këto referendume në republikat e shpallura të pavarura tashmë nga Rusia? Si do të jetë ose çfarë parashikohet kjo lëvizje e radhës e kësaj loje shau, nëse mund ta quajmë kështu, nga ana e Putin për të diskutuar gjitha këto? Me mua në studio është politologu Altin Gjeta, përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Tani, me shumë kuriozitet, këshëri edhe ankth ndonjëherë i shohim këto reagime, deklarata që vijnë nga Kremlini apo nga vetë presidenti rus Putin. Kur flasim për mobilizim të pjesëshëm, referendumet, këto lëvizje të radhës, në çfarë spirale po e fut Putin këtë agresion, mund ta quajmë tashmë, apo në çfarë emri mund të përdorim? Zyrtarisë lufte? Jo. Sigurisht, është operacion special ushtarak, siç e quhen ata. Jo, sigurisht aty është një konflikt i armatosur, është një luftë e hapur, por thirrja për mobilizim të pjesëshëm dhe mbajtja e referendumit në zonat e Ukrainës lindore është më shumë një manovër mbrojtëse e presidentit Putin sesa një manovër sulmuese, sepse ne kemi parë që gjatë javëve të fundit forcat mbrojtëse të Ukrainës kanë bërë avancime të rëndësishme në territoret e Ukrainës lindore, në territoret të cilat kanë qenë të pushtuara nga trupat ruse. Në një moment të tillë të vështirë për presidentin Putin, ai synon dy objektiva me këtë manovër. Së pari të friksoj publikun europian për një konflikt të hapur botëror bërthamor, dhe së dyti të friksoj qytetet dhe kryeqytetet e qendrave të rëndësishme vendimarrjes në botën perëndimore, që të mos e mbështesin më Ukrainën me armatime dhe financime. Pra, në këtë kuptim, presidenti Putin është në tërheqje dhe synon së treti që në përmjet majtës e referendumeve të përfshi teritorit e Ukrainës lindore si teritore të Federatës Ruse dhe të kërcënoj perëndimin se mandej se po ndërhyn në dhe po cënon integritetin territorial të Rusisë. Në këtë moment presidenti Putin do të deklaronte se ai do të është i gatshëm të përdorë çdo lloj arsenali ushtarak për të mbrojtur integritetin territorial të Federatës Ruse. Por ne e dim që referendume nën tytën e armëve dhe një konflikt të hapur nuk mund të mbahen, do të cilësohen ilegjitime nga gjithë faktorët e rëndësishëm perëndimor, dhe jo vetëm, ne kemi parë dhe Kinën që ka qenë tërhequr ditët e fundit dhe ka mbajtur një pozicion pak më neutral ndaj konfliktit, dhe ne kemi dëgjuar dhe presidentin serb Aleksandar Vučić, i cili flet për respektim të suverenitetit territorial të Ukrainës. Pra, presidenti Putin dhe Rusia ndodhi në moment vështirë në Ukrainë, edhe koha po tregon se sulmet të tilla në kohët moderne janë të pamundura të realizohen me sukses. Po, kur flasim për të tillë mbështetës ose aleat, siç mund t'i kemi quajtur ndoshta në fillim, për shkak të qëndrimeve të tyre edhe neutrale që ka pasur Kina edhe Serbia ndaj Rusisë. Tashmë që ka një tërheqje ose ka një zbutje të toneve etj., një si duhet parë kjo që tashmë dhe paktën për rolin e Kinës në gjithë të histori, po përpishet përfitoj, kur zien dy vetë, përfiton një i tretë? Sigurisht, Kina është një fuqi botërore, kjo është një moment i volitshëm për Kinën, sepse Rusia dhe Perëndimi po harxojnë shumë energji në Ukrainë, dhe në këto moment Kina po përfiton dhe synon që dalë si fuqi e parë në arenën globale. Sigurisht, po mundohet të mbaj balancat brishta mes Perëndimit dhe presidentit Putin. Kuptohet që nga pikpamja politike dhe nga forma e regjimit, alianca natyrale e Kinës është me Rusinë, sepse të dy kanë instaluar regjime diktatoriale, autoritare në vendet e tyre, por në arenën ndërkombëtare interesat janë politike, janë ekonomike, janë geostrategjike, dhe në këtë rast Kina është interesuar që konflikti mes Rusisë dhe Perëndimit të vazhdojë sa më gjatë në mënyrë që të shtërrohen shumë energji dhe ajo të fuqizohet ekonomikisht. Sigurisht, kur ka konflikt gjithmonë flitet për dialog, flitet për diplomaci, por koha po tregon që palet kanë shkuar shumë larg në konflikt, dhe është vështirë që të gjenit për momentin një rrugë mesme, një kompromis, sepse thirrja e mobilizimit pjesëshëm të presidentit Putin dhe kërcënimi për përdorimin e armëve bërthamore nuk është një deklaratë e cila lë hapësirë për kompromis dhe diplomaci.
Da, e kuptoj. Kur u përfol në fillim për faktin që cilat mund të ishin disa nga zgjidhjet e mundshme ose alternativat se si mund të rrëzoi Putin dhe shpesh artikulohej nga analista apo ekspertë të fushës se rrëzimi i Putin mund vijë vetëm nga brenda. Do të thonë vetëm duke ndikuar aty. Tani nisur nga kjo thirrje e Putin për mobilizim të pjesëshëm, ne nga sa kemi parë nga raportimet e mediave ndërkombëtare apo edhe autoritetet, ka rritje masivizim të protestave atje dhe të dhunshme, ka plot të arrestuar, kemi parë pamjet, shoqëruar foto dhe duket sikur edhe pjesa e brendshme e Rusisë, flas për pjesën e popullit, po ngre krye në një farë mënyrë. Sa ka gjatë sa që edhe protesta të tilla, dhe pse nga eksperienca kemi parë që protestat gjithnjë minimizohen, zbehen ose shuhen totalisht në Rusi. Sa ka gjatë sa që të vijë një revolucion, mos është shumë termi egzagjeruar që po e përmend, po nga brenda Rusisë, nga qytetarët. Kjo do të varet kryekëput nga mënyra si do të vijojë lufta në Ukrainë. Nëse humbjet e Rusisë do të vijojnë të jenë të mëdha, do të rriqet tërësisht nga territori i Ukrainës, atëherë do të presidenti Putin dhe gjithë establishmenti, sepse nuk është vetëm presidenti Putin në krye të Rusisë, është një establishment shumë i madh, i cili është instaluar gjatë tyre dy dekadave atje. Do të vendosin vështirësi të jashtëzakonshme, jo nga populli rus, do të thoja, nuk ka gjasa që kjo të ndodhë nga populli rus, për shkak se patriotizmi dhe ndjenja e vetë sakrifikimit të rusëve për kombin e tyre shumë e madhe, por edhe regjimi në Rusi, sigurisht, por edhe regjimi ka mjete presioni dhe shtypje jashtëzakonisht fuqishme në dorën e vetë, por unë gjykoj se tu do të jemi momentin ku rrethi i ngushtit cili e mban në pushtet Putin do ta rrëzojë atë nga brenda. Beson te kjo teori? Besoj. Herët avon do ndodh? Besoj nëse Rusia e humbet luftën në Ukrainë dhe prandaj edhe presidenti Putin është në emergjencë dhe ndërmori këto masa të cilat janë ekstreme dhe nuk ka ndodhur që nga lufta e dytë botërore dhe konflikti në Afganistan që Rusia të thrasë rezervistët për të përfshirë në luftë. Çka do të thotë se presidenti Putin është në moment shumë të vështirë, në pozitë shumë të vështirë dhe rrezikon që të humbas pushtetin, sepse presioni brenda rrethit të ngushtë, të cilët e kanë mbështetur në luftën e Ukrainë, po rritet. Ku flasim për kostot që kanë luftrat, jo vetëm koston dëme njerëzore, absolutisht humbjet e jetëve nga dy palët përkatëse, po edhe çështje koste financiare, që pajisje të armët që përdorin gjithçka tjetër. Në çfarë pike sa e dobësuar është Rusia në këtë moment që flasim me humbjet që ka pësuar dhe avancimin e Ukrainës ditët e fundit? Në fakt është pritur shumë nga ushtria ruse, e cila është cilësuar vazhdimisht një ndër ushtrit më të mirë të armatosur të fuqishme në botë. Mirë, po konflikti në Ukrainë ka treguar që ndoshta ushtria ruse ishte mbi vlerësuar. Në momentin që flasim, mediat perëndimore raportojnë, mediat perëndimore e theksoj këtë, raportojnë se ushtria ruse po has në vështirësi në furnizime me armatime, me ushqime, dhe fakti që presidenti Putin ka thirrur në armë rezervistët tregon që ka mungesë kapacitetesh njerëzore, por edhe morali mes ushtrisë ruse është shumë i ulët. Shumë i ulët. Sigurisht. Një, ndoshta është çike vështirë, po projeksione të gjithë kësaj historie, sepse kur nisi në fillim në 24 shkurt, që ka qenë dita e parë e nisjes së këtij agresioni, u përfol fillimisht mund të ishte me ditë që mund gjejë një gjuhë përbashkët, një marrëveshje me spalve, pastaj me javë, me muaj, ka gjasa kjo të shkojë me vite? Nuk mund parashikohet, ka pasur konflikte që kanë zgjatur prej vitesh, ndër më të freskat në Afganistan. Jo, në Afganistan ka pasur një konflikt prej dy dekadash me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe forcave gorilase afgane. Në Irak po ashtu pati një konflikt të zgjatur në vite. Ka ndodhur lufta 30 vjeçare, 100 vjeçare në Europën e shekullit 15. Kështu që në këtë kuptim nuk mund parashikojmë edhe për faktin sepse e shikohet vështirë që në këtë moment të gjendet një kompromis për shkak se të dy palët, kur flas për palët, flas për Ukrainën dhe Perëndimin nga njëra anë dhe Rusinë nga ana tjetër, janë vendosur në ekstremitet. Do të thëgjë, ndjet ti ndërprezitën për pak besoj kam mirë kuptimin tuaj. Ka një deklaratë në këtë moment nga Selia Blu nga deputeti Albana Vokshi.
Kemi ndjekur kështu drejt për së drejti reagimin e deputetes së Partisë Demokratike e zonjës Albana Vokshi nga Selia Blun lidhje me vendimin e qeverisë për të mbyllur kolegji Mehmet Akif si dhe kopshtin e kolegjit Turgut Ozal, që është vendim i ministrisë. Do të kemi mundësi ta diskutojmë vetëm pas pak, ndërkohë që do të kemi në lidhje më vonë kolegen Ema Shazivari, sepse në kolegji Mehmet Akif është duke u zhvilluar dhe një protestë nga nxënësit, prindrit dhe të tjerë qytetarë që janë solidarizuar kundër vendimit të qeverisë për mbylljen e këtij kolegji. Rikthehemi në studio me politologun Altin Gjeta për diskutuar çështjet e ndërkombëtare, po tashmë dua ta ngushtojmë pak rrethin. Dua të vim pak tek rajoni. Ky rajoni ynë që me sa duket ne po diskutonim edhe gjatë publicitetit nga një thënie e presidentit Winston Churchill apo jo? Ish-kryeministri britanik. E ish-kryeministri për çështjen se sa prodhon realisht histori Ballkanit, se sa realisht mund të konsumoj. Kur flasim për ndikimin rus në gjithë këtë histori, që duket sikur ka penetruar, ka deportuar në gjithë rajonin e Ballkanit, apo jo. Për ne në Shqipëri, ose për shqiptarët, tu duhet përfshi edhe çështjen e Kosovës, meqense është e ndjeshëm fakti i marrëdhënieve me Serbinë në këtë mes. Si duhet ta lexojmë ne? Në çfarë pozitash është tani Moska për të ndërhyrë ose për të luajtur këtë lloj shahu, duke qenë në krahët Serbisë? Dhe kundër Kosovës. Është një pozitë e cila e detyron me çdo kusht që të synoj vazhdimisht rritjen e tensionit në Ballkanin Perëndimor, sepse kjo do të shmangte vëmendjen e gjithë faktorëve perëndimor nga konflikti në Ukrainë. E sigurisht këtë do të synoj ta realizojnë nëpërmjet presidentit Vučić, i cili është një aliat i vjetër i Rusisë, dhe nëpërmjet Dodik, liderit të Republikës Srpska në Bosnjë-Hercegovinë, të cilët janë më këmbës në një farë mënyrë të presidentit Putin në Ballkan dhe ata do të synojnë vazhdimisht që të rrisin tensionet në rajon, por duke mos shkuar drejt konfliktet të hapura, sepse veçanërisht presidenti Vučić është i pa interesuar që ta përfshi Serbinë në një konflikt në rajon. Në moment kur Rusia është dobët, është diskredituar në rajonin ndërkombëtare, po pson humbje të rënda në Ukrainë dhe vetë Vučić ka ndërtuar marrëdhënie trilaterale tashmë, jo vetëm nuk i ka përqendruar raportin e Serbisë vetëm me Rusinë, por ka ndërtuar një marrëdhënie shumë të mirë ekonomike ndërvarësie me Kinën dhe ka ndërtuar një urë komunikimi me Perëndimin dhe nuk do të donte që në momentin kur treni rus po shkon drejt Humnerës, Serbia t'i bashkohej si një ndër vagonët kësaj Humnere, kështu që presidenti Vučić është interesuar të krijoj tensione, për të kërcënuar Perëndimin, për të kërcënuar se në Ballkan mund të ketë konflikte, për të kënaqur egon e presidentit Putin, por është i pa interesuar që të ketë konflikte të hapura dhe nuk do të ketë konflikte të hapura, sepse është e pamundur për shkak të prezencës së faktorit perëndimore nëpërmjet NATO-s në Kosovë, dhe vëmendjes shtuar të Perëndimit në Ballkanin Perëndimor dhe për gjithë proceset e tjera në të cilat është përfshirë rajone, në procesin e integrimit evropian, në procesin e integrimit euroatlantik. Kur edhe kemi diskutuar në studion ABC Live me politolog, analist, ekspert të fushës, ekspert marrëdhënieve ndërkombëtare, se në çfarë situatë është Kosova në këtë moment? Edhe ata një pjesë për tyre deklarojnë se është një pozitë shumë mirë për të bërë pazar, nisur nga konflikti, se sa mund të përfitojë Kosova nga ana e Serbisë për të arritur një zgjidhje marrëveshje mes palëve. Ndërkohë, këtu shtojmë edhe faktin që SBA dhe Bashkimi Evropian duken shumë të rezervuar me takimet me gjithë sa zhvillojnë me palët si nga ana e Serbisë dhe të Kosovës, janë të impenjuar për të gjetur një zgjidhje marrëveshje përfundimtare, po për një proces të përshpejtuar, duket. Edhe nga sa doli nga kurniza e re që për një pjesë ndoshta është edhe pa qartë se çfarë është diskutuar, çfarë është kërkuar, kush palë duhet bëj tërheqje, lëshime nga ana e saj dhe se në një marrëveshje duhet të lëshosh diçka që të marrësh diçka tjetër. Kështu që në çfarë pozicioni është Kosova? Kosova është një pozitë të mirë mendoj unë, sepse dobësimi i Rusisë në arenën ndërkombëtare favorizon Kosovën, për shkak se Serbia është protektora kryesore, më fal, Rusia është protektora kryesore e Serbisë në arenën ndërkombëtare në Këshillin e Sigurimit në OKB. Kështu që në këtë moment unë mendoj se është e rëndësishme që Kosova të shfrytëzojë të gjitha hapësirat për shtimin e njohjeve të shtetësisë saj dhe të lëbojë në gjithë kancelerinë perëndimore
për të marrë një marrëveshje në avantazh të saj në një moment ku Serbia nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë, është e diskredituar për këtë, nuk ka kërkuar falje për krimet në Kosovë dhe në Ballkan, dhe në këtë formë mendoj se shtetësia e Kosovës do të forcohet edhe më shumë. Duhet ngulmohet që dialogu Brukselit të përfundojë sa më shpejt me njohje reciproke mes Serbisë dhe Kosovës dhe nuk duhet pranojë një dialog pa fund, pa një korniz të qartë se ku arrihet ku arrihet të shkohet nëpërmjet dialogut, sepse u bën më shumë se 10 vjet, më fal Cibora. Ka më shumë se 10 vjet që dialogu i Brukselit vijon me ndërprerje herë me takime më intensive, por ka prodhuar disa marrëveshje, të cilat një pjesë të cilave nuk janë zbatuar. Jo, dhe pjesa momente që ndërvinin edhe nuk ka dhënë një zgjidhje përfundimtare akoma. Po, janë afatshkurtra shumë të zgjidhjes, për shembull si çështja e targave. Okej. Sepse synojnë zgjidhje një problemi momental dhe e kanë të pamundur që të adresojnë problemin në tërësi. Unë mendoj se ka një arsye shumë të rëndësishme sepse perëndimi nuk ka arritur dot akoma të imponojë, do të thojë, një zgjidhje mes Kosovë dhe Serbisë. Perëndimi kërkon që ta ankorojë Serbinë në aliancën perëndimore. Dhe këtë e deklaroi së fundi edhe ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Beograd, Chris Hill, i cili tha se politika jonë është që ta drejtojmë Serbinë ka perëndimi. Dhe kjo do të thotë se do të mungojë një qasje energjike e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, një qasje energjike presioni ndaj Serbisë për ta njohur Kosovën dhe për të nënshkruar një marrëveshje finale, përfundimtare mes të dy vendeve, e cila nuk do të cënonte integritetin territorial të Kosovës dhe do t'i qonte të dy vendet drejt integrimit evropian dhe euroatlantik. E kuptoj, po në gjithë të histori, një afrim në gjirin evropian të Serbisë është në interes të Kosovës. Jo, për këtë pjesë jam dakord, po do të ishte për merit të punës që po bën perëndimi SBA-BE apo nisur nga fakti që po dobësohen pozitat e Rusisë. Sigurisht unë mendoj se do të ishte së pari për merit të perëndimit i cili ka ofruar disa karrota joshse ndaj Serbisë, duhet ta themi këtë, sepse në moment kur Serbia nuk vendosi sanksione ndaj Rusisë, ne gjithë prisnim që reagimi i perëndimit ishte më i fortë, apo jo, të ndërprisë negociatat për shembull, për antarësim Bashkimit Evropian, nuk e ka bërë, fakti që nuk e ka bërë, do të thotë që perëndimi kërkon që të jesh një aliat të rëndësishëm Rusisë në rajon. Sigurisht dobësimi i Rusisë në Ukrainë e favorizon këtë dhe e ndihmon këtë politikë. A e kuptoj. Ndërkohë, sulme kibernetike të ndodhura kohët e fundit, jo vetëm në Shqipëri, po flas për gjithë rajonin, në Maltezi, në Kosovë, Maqedoninë e Veriut. Mund të jenë nëse për Shqipërinë tashmë dihet kush është shteti armik, Irani, në bazë deklaratave, ndërprerje marrëdhënie diplomatike, deklarata që kanë bërë partnerët tanë ndërkombëtar SBA apo BE etj. Mund të kemi sinkronizim të dy shteteve në këtë luftë kibernetike të Rusisë dhe Tiranës, secila për interesat e veta në rajonin e Ballkanit për të krijuar destabilitet? Po mundet, ka gjasa. Rusia vazhdimisht e ka bërë, jo nëpërmjet sulmeve kibernetike, të paktën të provuara, por nëpërmjet disinformimit, nëpërmjet propagandës, nëpërmjet shpërndarjes informacioneve të rreme, për të nxitur gjithnjë tensione në Ballkanin Perëndimor, sepse kjo është në interesin e Rusisë, e thamë edhe pak më parë. Rusia është interesuar që të shmangë vëmendjen nga humbjet e saj drastike në Ukrainë dhe ta angazhojë perëndimin në dy fronte, pra në Ukrainë dhe në Ballkanin Perëndimor. Prandaj sigurisht është interesuar dhe ka gjasa që të ndodhen edhe sulme kibernetike, duke pas parasysh që me sa duket vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshin Shqipërinë, janë pa përgatitura nga pikpamja infrastrukturore për të përballuar këto sulme, siç pamë edhe me rastin e sulmit kibernetik të orkestruar nga Irani ndaj Shqipërisë. Me që sa e cekëm pak edhe çështën e dialogut Kosovë-Serbi, si të zhdukur pozicioni i Kurtit, edhe nga deklaratat, po edhe nga çfarë kanë arritur bisedime, takimet, Berlin, etj. Në këtë proces dialogu me Serbisë, Kurti i qëndron i palëkundur parimit të reciprocitetit. Duke që nuk ka pretendime të tjera në këtë histori, pa nisur nga kjo. Mendoj se insistimi i kryeministrit Kurti për të ndryshuar formatin dhe kornizën e dialogut, e për ta drejtuar dialogun drejt një zgjidhje përfundimtare me objektiva të qartë, siç është njohja e Kosovës nga ana e Serbisë, mendoj që është një insistim i drejtë, por gjykoj që duhet të jetë pak më fleksibël sepse dialogu nënkupton kompromis, nënkupton angazhim, nënkupton që ti të jesh i gatshëm
për të bërë lëshime të vogla, sigurisht, të cilat nuk do të acononin në asnjë moment tërsin territoriale të Kosovës, por edhe nuk do të aminonin ata së brëndshmi me rastin e marrëveshjes së Asociacionit Komunave Serbe, me shumicë serbe. Do të dolën në shtek me këtë pjesë. Sa ka gjasa të ndodhë Asociacioni i Komunave Serbe? Asociacioni ka shumë gjasa të ndodhë, sepse është një marrëveshje e nënshkruar tashmë. Por unë mendoj se është në interesin e Kosovës që ajo të mos implementohet siç është nënshkruar në fillim, por të reflektohet vendimi i gjykatës kushtetuese të vitit 2015, i cili sankcionon se disa nga elementet e marrëveshjes janë antikushtetuese dhe asociacionit mos ketë kompetenca ekzekutive në mënyrë që të shmanget mundësia që në Kosovë të krijohet një republikë e dytë serbske. Si në Bosnjë, rasti. Sigurisht. Altin Gjeta, unë falenderoj shumë që ishe me mua në studio, që ndave me mua dhe me publikun e gjërë këtë analizë të zhvillimeve ndërkombëtare, po edhe të rajonit. Faleminderit dhe të uroj punë sa më të mbarë. Ishte kënaqësi, faleminderit ju për ftesë. Dashur miq, këpucemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak.